që prej ditës e partë të vendosjes së kontakteve me kalzuesin, News 24, ka kontaktuar drejtorin e përgjithshëm të policis të Artan Didi. Gazetari Artur Çani ka kërkuar takim e Zotin Didi për një informacion të rëndësishëm që kishte në datën tretetor. Drejtori policis nuk i ka këthyër përgjigje. Një javë më vonë, gazetari ka përsëritur kërkesën për takim, por përsëri heshtje deri ditën e djeshme, më 13 e torë, kur drejtor informacionit e News 24 i kërkoj një takim zoti didi për një qështje të rëndësishme. ja komunikimi me drejtorin e policis. Për sëri as një përgjigje, të shtyrë nga heshtja e drejtorit e policis, drejtori informacionit e News 24 dhe gazetari Çani, shkua në drejtorin e përgjithshme të policis për takim e didin. Me qënë se recepcionistët njoftuan se drejtori përgjithshme nuk është aty, u mundësua me vështirësi një takim e zëvënsin ju komunikua zëdhënsit që qështja që shumë e rëndësishme dhe nuk mund të pritë djatë, prandaj ndaj duhe një takimi shpejt. Pas kësaj më në fund, një përgjigje me SMS nga Didi. Si që duket qartësisht nga ky komunikim, News 24 ka qeni predispozuar që të mos e publikoj dëshmin, por të vërat të në dispozicion të organeve të hetimit. Me qënë se personi kontaktuar nga denoncuesi ishte drejtori përgjithëm, si që pjegohet edhe në komunikimin direkt, nuk mund të kontaktoheshin personat të tjerë, të cilët mund të mosishin në djeni, pas i kështu komprometohi bisete rezervuar me s'dy personajeve kryesor të qështjes. Kjo është dëshmi e qartë, se ishte vullneti i drejtuesit më të lartë të policisë, dhe jo i medjas që dëshmiat të publikohi.